Kuvendi i Kosovës nis shqyrtimin e buxhetit 2026, LDK kundërshton procedurat e përshpejtuara. Kuvendi i Kosovë ka nisur shqyrtimin e parë të projektligjit për ndarjet buxhetore për vitin 2026, ndërsa procedimi i tij po përballet me debat politik mbi mënyrën e trajtimit. Për këtë projektligj, qeveria ka propozuar shmangjen e afateve të rregullta procedurale, një qasje e cila ka hasur kundërshtim të menjëhershëm nga Lidhja Demokratike e Kosovës, LDK. Kryetari i partisë, Lumir Abdigjiku, tha se ligji për buxhetin nuk mund të trajtohet me procedura të përshpejtuara dhe pa respektuar rregullat parlamentare. Abdigjiku paralajmëroi se, në mungesë të një mirëkuptimi politik, LDK nuk do ta mbështesë projektligjin. Ai gjithashtu theksoi se një çështje kaq e rëndësishme kërkon pjesëmarrje direkte të kryeministrit Albin Kurti, duke argumentuar se debati për buxhetin duhet të zhvillohet me seriozitet maksimal dhe përfshirje të plotë të ekzekutivit. Është e domosdoshme të jetë këtu kryeministri. Le të vi ta diskutojmë me përgjegjësi. Nëse nuk ka mirëkuptim, LDK nuk do ta votojë, deklaroi Abdigjiku, duke nënvizuar rëndësinë e transparencës dhe bashkëpunimit politik në miratimin e një ligji kaq thelbësor për vendin. Debati parlamentar pritet të vazhdojë gjatë ditëve në vijim, ndërsa ndarja finale e buxhetit për vitin 2026 mbetet e pasgjidhur.